Të djadë dhe të majtë së bashku me shoqërin civile dhe ekspert juridike zjedhor, për 6 muaj do të diskutoj në një tryez për ndryshimet e kodit zjedhor, duke këthyrë vështrimin të kreforma e viti 2020, ambasadorët e Britanisë dhe Zvicrës folion për mënyrën se si duhet të adresohen ndryshimet dhe do mëzdo shmërin për implementimin e rekomandimeve të OSOBE o djerë. Reforma zjedhore që rëshojë 2020 u realizua me vështirësi pas negociatave disa mujore, juftoj të sfidoni këtë tradit të vjetër për të bërë ndryshime në momentet e fundit dhe të gjeni mënyra për të bërë procesin më gjithë përfshirës, Kërëvi grupit Parlamentar socialista Ulan Bala u shprese korupcionit zjedhor ka pësuar të kurje në vite, ndërsa kolegu i ti demokrat Enkelet Ali Beja i tha se konsensusi politik është i domozdoshëm. është edhe të qështja e korupcioni zjedhor, i cili ka rësuar më shkurën, ka ardhën në të kurën. Konsensusi politik po, është paradoma që dhe procesit të jetë i qetë. Edhe zjedhjet e pjeshme lokale të gjeshmarësi do të realizohen me kodin aktual zjedhor, nërsa me mbylljen e reformave zjedhore dhe territoriale, në shtator, zjedhjet e arshme të bashkive do të gjenden para kritereve të reja.